Mithat Frashëri ishte i biri Abdyl Frashërit dhe nip i dy frashërlinjve të tjerë të mëdhenj, Samiut dhe Naimit, që të tre ideolog të rilindjes kombëtare shqiptare. Fakti që ishte pjesë e kësaj familje të shquar shqiptare, ndikoi që Mithat Frashëri të bëjë qysh herët një luftëtar për bashkimin kombëtar dhe për edukimin e shqiptarëve në frymë patriotike. Mos pandeheni se me trimëri mund të bëjmë punë të madhe, shkruante ai në moshën 19 vjeçare. Shqiptarit aq sa i duhet buka, i duhet dituria dhe nacionalizma. Ndërkohë, ai botoi dhe filloi botimin e revistës Dituria, e cila është një thesar, një enciklopedi e kulturës shqiptare. Në vitin 1908, kur ishte vetëm 28 vjeç, ai u bë një ndër njerëzit e shquar që ndihmuan në krijimin e alfabetit modern të gjuhës shqipe me kongresin e manastirit. Dhe Mithat Frashëri u zgjodh kryetari i këtij komiteti, komitetit të manastirit, që është një komitet që themeloi alfabetin e gjuhës shqipe, alfabetin latin, tërësisht latin të gjuhës shqipe, gjithashtu organizimin e shkollave në tërë Shqipërinë. Në kohën kur Perandoria Osmane ishte në rënje sipër dhe Shqipëria kërcënohej të coptohej nga shtetet ballkanike, Mithat Frashëri erdhi në Shqipëri dhe u bë një ndër delegatët që firmosën deklaratën e pavarësisë në Vlorë më 28 nëntor 1912. Gjatë luftës së parë botërore, Mithat Frashëri u mor me shkrime dhe jetoi në Rumani e më pas në Zvicër për një farë kohë. Është periudha kur ai botoi me dhjetra shkrime politike, mesazhe, traktate dhe memorandume për të bërë të njohur Shqipërinë dhe çështjen e saj, që rrezikonte të humbiste në bisedimet për botën e pas luftës. Në nëntor 1920, Mithat Frashëri u emërua kryetari i delegacionit shqiptar në konferencën e paqes në Paris, ku qëndroi deri në vitin 1922. Më vonë, në vitin 1923, u dërgua në Greqi për të hapur marrëdhënie diplomatike mes dy vendeve. Gjatë gjithë periudhës së qeverisjes së Ahmet Zogut, Mithat Frashëri mbeti i larguar nga jeta publike. Ai hapi në Tiranë librarinë Lumos Skënde dhe u mor me punë studimore. Qëllimi ishte ndriçimi kulturor i shqiptarëve, kësaj herë nga brenda Shqipërisë. Mithat Frashëri e kundërshtoi hapur pushtimin e Shqipërisë nga Italia më 7 prill 1939. Reagimi i Mithat Frashërit dhe i nacionalistëve shqiptarë ishte i përnjëhershëm. Në datën 8, do të thotë një ditë mbas agresionit, në shtëpinë e tij në Tiranë u mblodhën disa krerë nacionalistë dhe vendosën të themelohet organizata, jo partia, por organizata që do të kishte një shtrirë më të gjerë. Pastaj më vonë në vitin 1942 u botua edhe programi më i plot i Ballit Kombëtar, që ishte natyrisht fillimisht lufta kundër pushtuese për një Shqipëri të lirë demokratike dhe etnike, një luftë në krah të aleatëve antifashiste dhe Bashkuat Amerikës, Britania e Madhe dhe Bashkimi Sovjetik. Ishte koha kur në Shqipëri vepronin dy lëvizje që luftonin fashizmin, Balli Kombëtar dhe Nacional Shërimtarja. Deri në gjysmën e parë të vitit 1943, ato vepronin paralelisht, madje edhe bashkëpunuan mes tyre. Në vjeshtën e vitit 1943, kur Italia kapitulloi dhe Gjermania naziste pushtoi Shqipërinë, Mithat Frashëri e bëri të qartë se Balli Kombëtar do të luftonte nazistët gjerman, ashtu siç kishte luftuar edhe fashistët. Por konfrontimi i brendshëm ishte ashpërsuar dhe forcat komuniste e kishin përqendruar zjarrin mbi dy forcat nacionaliste, Ballin Kombëtar dhe Legalitetin. Në fillim të tetorit 1943, Mithat Frashëri lëshoi një qarkore ku porosiste komitetet krajnore të Ballit të pezullonin përkohësisht veprimet luftarake kundër ushtrisë gjermane. Komunistët do ta interpretonin më vonë këtë dokument si dëshmi se Mithat Frashëri kishte bashkëpunuar me gjermanët. Mithat Frashërin e kanë akuzuar veç të tjerë si një kolaboracionist. Ndërsa, mund të them, sepse unë kam shfrytzuar të gjitha arkivat, jo vetëm shqiptare, jugoslave, britanike, amerikane, nuk ka asnjë dokument që të provojë që Mithat Frashëri dhe Balli Kombëtar si organizat kanë bashkëpunuar me pushtuesit qoftë italian, qoftë gjerman. Nuk ka asnjë dokument të tillë.
Mitat Frashi gjykonte se lufta në dy fronte me komunistët që i sulmonin ashpër nga njëra anë dhe me gjermanët në anën tjetër do të ishte papërballueshme. Qartazi, taktika e tij ishte shmangja në maksimum e një lufte të brendshme që mund të çonte në shkatrimin e vendit. Ne duhet pranojmë të gjitha përgjegjësitë, i takon historisë na gjykoj, shkruante ai. Fitoria e forcave komuniste në luftë ndonëse do të festohej si një sukses dhe si epokë e re nga disa, ajo përfundimisht shënoi një robërim të ri të shqiptarëve, fillimin e një diktature komuniste gjakatare, njërë ndër më të egrat në Evropë. Të mos ishte komunizma, shkruante Mitat Frashëri, Shqipëria ndoshta do të ishte vendi më i qetë dhe më pak i dëmtuar i Evropës. Ai e quante komunizmin një kolerë që nuk shkatron vetëm trupin, por edhe shpirtin e njeriu. Mitat Frashëri, i cili u arratis nga Shqipëria dhe doli në Brindizi në nëntor 1944, do të fillonte një betejë të re, organizimin e emigracionit shqiptar për t'u kundërvën realitetit të ri tragik në Shqipëri. Pushtimi i Shqipërisë prej komunistëve dhe largimi i aliatëve nga toka jonë detyroi shumë shqiptarë që të marrin udhën e mërgimit, jo për të larguar nga rreziku komunist, sa për të vazhduar veprimtarinë e tyre dhe për të mos pasur marrëdhëniet me fuqit liberale të Oksidentit, me të cilët kanë qenë në kontakt edhe në Shqipëri. Më 26 gusht 1949, ai njoftoi në Paris krijimin e Komitetit Shqipëria e Lirë. Komiteti, i cili do të ishte një lloj qeverie demokratike në mërgim, u mbështet dhe u njoh nga qeveritë perëndimore. Më 6 shtator 1949, ai deklaronte nga Radio Londra se programi ynë është të fitojmë independencën dhe të sigurojmë integritetin e vendit tonë. Për sa i përket Kosovës, Mitat Frashëri jepte këtë formulim. Komiteti Shqipëria e Lirë beson se problemi i Kosovës do të zgjidhet me mjete paqësore dhe nëpër udhë ndërkombëtare. Nga Londra ai shkoi në New York, ku komiteti do të kishte selin. Por nuk kaluan as 3 javë nga arritja në Amerikë dhe më 3 tetor 1949, Mitat Frashëri ndroi jetë papritur në një hotel të New Yorkut. Edhe pse u nda nga jeta në një kohë kritike për Shqipërinë, vizioni i Mitat Frashërit për një atdhe të lirë nga komunizmi doli fitues. Ai kujtohet sot me respekt si dietar, diplomat dhe politikan i një kalibri të veçantë, të cilit historia po i kthen borxhin ende të pashlyer.